Instituti Demokratik sot kanë mbajtur tryezën me temën politika sociale në komunën e Prizrenit, ku me këtë tryezë janë diskutuar të gjeturat e raportit të hulumtuar nga KDI, politika sociale në nivel lokal, ku në këtë raport është përfshirë komuna e Prizrenit, Dragashit dhe Raovecit. Në këtë tryezë ka prezantuar edhe kryetari komunës Mytera Skuka, drejtor të drejtorive komunale, antar të kuvendit, përfaqësues të shoqërive civile dhe mediat. Pas këti u lumtimi dhe analize, Komuna e Prizrenit në regulorën komunale për ndarjen e subvencioneve në kuadrë të drejtorisë punës dhe mirëqenje sociale nuk ka përcaktuar qartë kriteret për qasjen në subvencione, dhe si e tillë, regulorja komunale për subvencione duhet të ndryshohet me qëllim të specifikimit të qartë në përmbushjen e kriteret, tha Naim Cahani, zyrtari KDI-s. Vendosja standardeve dhe respektimi kriterëve për në politikat e programet të banimit social nga Komuna Prizrenit, gjatë ulumtimit para prakisht kemi vrejë, do të gjatë ulumtimit që janë dhënë para prakisht këto programet të banimit social, kemi vrejë që kemi pas ndoshta jo kriterë strikte dhe shumë qarta e rreth dhënjës së këtyre banesave ose programet të banimit social, është mirë të vendosin standardeve dhe respektim strikt i kriterëve kur do që fillon Komuna të jetë. Kryetari i komunës Mytera Skuka gjatë diskutimit ka potencuar se një nga problemat është edhe mospasja databazës së Ministrisë për Punë Sociale dhe ministrive tjera. Komuna e Prizrenit sa i përket të subvencioneve nuk ka buxhet të mjaftueshëm. Problemi kyç tek ne është mos ekzistimi i databazave të përbashkëta ndërmjet Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe ministrive tjera, ku faktikisht momentin që dikush merr ndihmë sociale duhet, si për shembull, është i papunë dhe merr ndihmë sociale, duhet që të ketë përparësi në aspektin e trajnimeve nga organizatat e ndryshme edhe ose të aftësimit profesional. Momentin që nuk shkon në 3-4 mundësi që me shku, domethënë të aftësimit profesional, nëpërmjet të cilave faktikisht personi kishte më fitu aftësi për me gjetë punë edhe me qenë i aftë në tregun e punës, atëherë duhet të shikon politika tjera se si të adresohet kjo çështje. Nga se vetëm me ndihma sociale ne kryejmë varësi edhe kjo në afatgjatë nuk është efektive. Kjo në afatgjatë unë mendoj që edhe komuna, edhe qeveria, ose ministrit përkatëse, duhet të punojmë në planin afatgjatë që mos të kryejmë njerës të cilët janë të mvarur prej ndihmave dhe faktikisht, si me thonë, në thojza po themi parazit, po njerës të cilët me aftësime profesionale, me duke i lënë mundësi për krijimin e vendeve të reja të punës, ata dalin jashtë kësaj skeme dhe nuk kanë nevojë për këto. Sherife Balaj, kuvendarja PDK-s, tha se si pikë e rëndësishme është transparenca. Nëse tek institucionet tona nuk ekziston transparenca, kot folim për trajnime të profesioneve të ndryshme, kur nesër një qytetari joni mundohet të gjejë një lloj pune. Nëse te na nuk ekziston institucionet tona, nuk ekziston transparenca, atëherë kot flasim për trajnime të profesioneve të tilla, ku nesër një qytetari joni mundohet me gjetë një vend punës, sepse e ka hup besimin edhe nuk mundet me trokit në çfarë do lloj konkursi apo sidomos në institucionet publike. U ndërlidha në këtë pikë masi që veç u fol, nuk du me qitë vetëm si kritik të një drejturi apo të një komune, po mos publikimi i planëve vjetore apo mos publikimi i projekteve të ndryshme në webfaqet e institucionit apo ku do qoftë të jenë publike, të jenë transparente ndaj qytetarëve, kjo është me të vërtetë diçka që nuk është e mirë. Drejtori i OJQ-s, Nevo Koncept Osman Osmani, tha se ditë më parë kemi dalë në një reagim pasi që nga materiali ndërtimor asnjë antar i komunitetit Raj nuk ka përfituar në këtë drejtim nga Komuna e Prizrenit. U të tregoj që kjo organizat në mënyrë direkte ka ndihmu shumicën e tymve, jo 17, po 18 përfaqësuesve, pjesëtarëve të komunitetit Romarshkali dhe Egjiptian të përgjigjen kësaj ftesës, këtij konkursit, edhe të përgatisin dokumentacionin dhe të konkurrojnë. Por ajo që në fund pak më shqetësoi edhe më ngriti, domethënë shqetësimin pse reagova në pare një javë, është se disa rregullore mendoj, po edhe disa politikat
cilat janë të rëndësishme për komunitetin Roma Shkali Gjepjan, i cili është pjesë edhe dhe Prizrenit edhe i Kosovës, në këtë rast nuk janë shqyrtu, nuk janë marë si bazë. Nga kjo trujez, dolen disa rekomandime rritja bugjetit komunal për investime komunale, për politika sociale të banimit dhe vendosja standardve si dhe respektimi kriterëve në politikat e programeve të banimit social në komunën e Prizrenit.